Ajo që kemi thënë gjithkohon që për sa kohë kjo opozit nuk ka kartën morale dhe nuk di të bindi shqiptarët që është një alternativë më e mirë, ne do vim vërtet po me këto. Si mund të binden dhe pse mendon se nuk ka? Zoti Meta ka shkuar dhe më tej, ka thënë që zgjedhjet e përgjithshme mund të jenë para zgjedhjeve vendore, të cilat të paktën mbas kushtetutës mund të jenë në prill, mos gaboj, prill-maj. Mund ta shkel paketikën e të ftuarit duke bërë kundërpyetje, që është pyetje retorike, fakse nuk është një pyetje për ju. Si rregull, abuzimi pushtetit vjen për shkak të akumulimit pushtetit. Jemi dakord, tu nuk kemi diskutim që Rama drejton si monark absolut mesjetar. Ne akoma sot gjysmën e emrave të qeverisë nuk e dim se kush janë. Mi kanë thënë to vajzat, disa që ministra filan, të ndërës me nuk jo fiksohet. E di pse, se janë njerëz që nuk kanë asnjë atribut publik. Dhe kjo është faqja e qartë e arrogancës me cilën drejton Rama. Shumë mirë. Ç'a bën këta të tjerët? U bën primarë në Partinë Demokratike? Jo. U bën zgjedhje Partinë Demokratike? Jo. U bën i debat për kryetar u bën. Ç'a primarë? Për 13 ditë, në Amerikë janë 5 muaj. Këta janë më ta do se ta do mësojnë ta Amerikën si të bëj primarë. Ata kanë 200 vjet që i bëjnë, dalin këta tanët nga Tirana do mësojnë ata. Vetëm gënjen që ditën, kjo është e qartë. Tani ç'a ndodhi me Partinë e Lirisë? Brenda 24 orëve pa vota u krijua një hierarki e re drejtuese e partisë. Tani, fal. U mandatua në organin më të lartë partisë, në këshilli kombëtar, asambleja, konventa, si që shuajnë ata. Ku bën një debat? Ndoshta s'ka pas njëri kundër. S'kishte njëri kundër se gjithë ngritën dorën atje. Zoti Berisha ka thënë që ka edhe votim me aklamacion, ka thënë që kur gjithë janë dakord ngrenë dorën. Qartë edhe Rama, thotë gjithë populli është dakord me mua, kështu që ta nuk duhet vinë pushtet. Ta mbyllim me kaq. Ba e kuptoni në çfarë situatë jemi. Ktu nuk ka rregulla loje, nuk ka demokraci reale. Ktu ka vetëm propagandë dhe agjiprop. Nuk ka model politik më të mirë. Si mund të një parti për 24 orë tiki kryetare, më falë, në zonja kryemadhi, dhe që të reqen, ose le, talëm e qikë pëdën, me që më kanë akuzuar që për luftoj bënda partisë.